Romantizmi në Gjermani. Në fundin e shekullit të 18 dhe në fillimin e shekullit të 19, Gjermania ishte një vend feudal i prapambetur në pikpamjen ekonomike. Procesi i zhvillimit kapitalist po kryhej mjaft ngadalë. Perandoria e shenjtë Romake e Kombit Gjerman e ndar në 297 shtete të pavarura sundohi nga princat të vejgjëll, që sileshen si monarkist absolut dhe kërkonin që hoborët e veta t'i këthejnë në kopje të Versajës. Në Gjermani u ruajt e drejta e bujkë roboris dhe nuk kishte as një liri mendimi. Absolutizmi në shtetet e mëdha dhe të vogla, por dhe shumë të vogla të Gjermanis, nuk luajti në një rol centralizues, por shfaqe në formën e një despotizmi të hapur. Shatërësia nuk ishte mundësi të ngrihej vetëm. Borgjëzia asjo gudzonte të mëndonte për një gjithë të tjilë. Aktivizimin e saj e pengonte dhe frika nga masa e popullit. Nga fundi shekullit të 18, midis shteteve Gjermane daloheshin për madhësin dhe forcen e vetë Austria dhe Prusia. Kështjelë reakcionit u bë Prusia. I gjithë rendi i saj shtetëror, e gjithë politika e saj, i nështroeshin një qëllimi luftës, zjerimit të teritoreve të veta në kuris të shteteve të tjera. Junkerët Prusian synonin të përhapnin frymën e kazermës në të gjithë Gjermanin. Në Gjermani, u forcuar aksioni feudal, prandaj populli Gjerman e priti ardhin e trupave frances si shpëtim nga despotizmi. Vetë se më vonë, në kohën e Napoleonit, gjdo vite më tepër filluan të shfaqeshin anët negative të sundimit francesë në vitin 1806, lufta kundër Napoleonit mbaroi me thyrje në plot të Austrisë dhe të Prusisë. Perandoria e shenjtë romake pushtoi së ekzistuari. Kushtet e paqes së Tilzitit 1807, të nënshkruara nga Franca dhe Prusia, qenë mjaftë të rënda. Kjo paqe që një katastrofe vërtet kombëtare për Gjermaninë. Duke u bërë sundues i gjithë Gjermanisë, Perandori i Francës provoi urrëtin e popullit gjerman, që tani më shikonte si pushtues. Zgjimi ndërgjegjes kombëtare u duk në kryengritit antifranceze në vitin 1809, në krijimin e shoqërive patriotike, në të cilat bënin pjesë studentë në punës dhe oficerë në lirim. Në ndikimin e disfatës, e cila nëzori në sheshtër kalbësin e regjimit feudalo-absolutistë, u bën disa reforma që në çdo rast ishin të karakterit gjysmak. Pas rënës së Napoleonit, mbreti i Prusis, Fridrih Wilhelm III, anulloi menjëherë të gjitha reformat dhe hoqi dorë nga kushtetuta. Pas thyerjes së so ushtrisë franceze në Rusi, populli gjerman u ngrit në luftë për çlirimin kombëtar, duke shpresuar të arrinte njëkohësisht edhe çlirimin politik të vendit. Me gjithse reakcioni që pasoj disfatën e Francës nuk mundi të shkateronëte në Gjermani të gjitha ndryshimet progresiste, ajmë bëtë të me gërsi gjdo shkëndi lirije e opozite. Në këto kushte, edhe veprimet e opozitës qenë mjaftë të matura. Lëvizit e studentve në dukatet e Hasen, Darshma Shtadit dhe në Zaksen, Vajmarit, u shtypën për më shirë. Më 1819, unë blodhë në Karsbald, Kongresi i Sovranve Gjerman, që mori një radh masash kunder turbuluesve të qetsis publike. Gjermania vazhdo të të mbetej një vëndit soptuar, i prapa mbetur, por se rezultati reformave të Napoleonit, të 297 shtetet u përmblodhën në 38. Redhvitit 1830 u duken pasojat e kthesës industriale në këtë vënd. Bashkimi i Gjermanis u pasi një gjë e domozdoshme. Revolucioni i korikut në Frans, që një shtytje e fort për fillimin dhe gjallërimin politik në Gjermani. Në disa shtetet të vogla plasën kërë ngritit populore. Në shumë shtetet të Kasselit, të Hanoverit dhe të Saksonis u bënd në mostratët të fuqishme. U shtua pak nëshësia edhe midis disë së mesme dhe të jugut. Organizatat e fshetat të studentëve përpiqeshin të zhvillonin propagandë në rrethet e fshatarëve dhe të zyrtarëve. Në vitin 1833, emigrantët gjermanë në Paris kryuan lidhjën e të ndjekurve, por rritja opozitës hasi në rezistencën e tërbuar të qeverive. Nga viti 1834 deri në vitin 1820, ushua qdo lëvizje shoqërore, për të ringjallur përsëri në prag të revolucioneve të viteve 1848-1849. Në vitet 90 të shekullit të 18 dhe në vitet 30 të shekullit të 19, romantikët nuk ishin përfaqësuesit e vetëm të letërsisë gjermane. Kësaj periudhe i përkasin vitet e fundit të jetës së Schillerit, një pjesë e madhe e rrugës krijuese të Gotës, dhe veprimtaria e shumë shkrimtarëve luministë të dorës së dytë, që kishin krijuar krimtarin në mesin e shekullit të 18. Gjermania është vendlindja e romantizmit. Nga pikpamje ideologjike dhe artistike, ajo u përgatit nga letërsia e stuhisë dhe vrullit. Kjo nuk do të thotë se idetë dhe metoda artistike e romantikëve nuk kishin ndryshim të dukshëm nga ato të stuhisë dhe vrullit. Romantikët u ngritën kundër sentimentalizmit, kundër ideve të estetikës së iluminizmit. Gjatë zhvillimit të vet, romantizmi pësoj një veluim të dukshëm. Etapa e pare zhvillimit të romantizmit në Gjermani, etapa e alindjes dhe e formimit të një doktrine koherent të romantike, vazhdojnë nga viti 1795 dhe në viti 1806. Romantikët e parë Gjerman, vëlezrit Wilhelm e Friedrich Schlegel, Ludwig Tiku e tjerë e filluan veprimtarinë qysh në të kohë kur qenë në modë shkrimtarët iluministë. Nga fundi i viteve 90, kritikët e shkrimtarët e rinjë romantik themeluan organin e vetë, revistën Ateneum, dhe një rreth që bashkonte disa shkrimtarë dhe mendimtarë. Në fillim, në qëndër të vëmëndje së shkrimtarëve, qenë problemet estetike dhe etike. Lëvizja romantike lidhej me filozofinë e Fichtes dhe të Schellingut. Romantikët më të rëndësishëm në këtë periudhë, ose më saktë si mund të quhen ndryshe rrethi i jenës, që qen Friedrich Schlegel dhe Novalisi. Novalisin e afronin më tepër me vëllezërit Schlegel dhe Tikun, të kuptuarit e një lloji të çështjeve të artit, qëndrimit mohues ndaj materializmit dhe racionalizmit. Novalisin nxirrte nga koncepti vet filozofik konkluzione politike konservatore, kurse Fridri Shlegeli dhe Tiku në atë ko ende qëndronin në pozitat e rebelimit estetik. Himnizonin personalitetin e lirë që i përbust të Filistinët dhe gjente shpëtim në botën e artit. Interesi i Fridri Shlegelit për problemet fetare e mitologike kishtë të më tepër karakter estetik. Etapa e dytë shtrihet në vitet 1806 deri në vitin Në këtë kohë evoluoi në mënyrë të dukshme krijtaria e romantikëve të etapës së parë dhe dalin shkrimtarë të rinj romantik. Tani vjen drej një interesim i madh i romantikëve për krijtarinë popullore. Në krijtarinë e tyre gjithmonë më tepër dalin çështjet e popullit, të historisë së tij, të raporteve të individit me shoqërinë. Konkretësia relativisht e madhe e të menduarit artistik në krasim me krijtarinë romantikëve të viteve 90. -të, të shekullit të 18, është karakteristik për Hoffmanin e Heinrich Kleistin, Vlezrit Grim dhe Atabert Shamison, Arnimi, Brenantoja dhe disa shkrentar të tjerë kryuan rethin e Heidelbergut, që u quajt kështu nga qyteti ku mblidheshi në vitin 1808. Në këtë ko, filon veprintaria letrare e Heinis Heines por fajsuesi më i madhi romantizmit Gjerman. Dhe pra ti, karakterizohet nga një fry qartë demokratike. A i bënthirje për të ngritur kundrë shtypjes dhe padritsis njërzore. Hajnë ja, të shkruan të deri në vitet 50. Jet. Me ko, në krimtarin e ti do të depërtojnë tendenca të dukshme të pasjurimit realist të jetës. Duke vazhduar punën e filluar prej shtu merve, romantikët i mbledhin me kujdes, i botojnë dhe i studiojnë monumentet e kulturës popullore, librat, këngët dhe parallat popullore. Etapa e tretë që fillon pas 1830-s është periudhë e zbehjes dhe e kapërcimit të tendencave romantike në letërsinë gjermane. Periudhë e formimit të drejtimeve të reja letrare. Në fillimin e viteve 30, vjet, vepronin shkrimtarët dhe publicistët e Gjermanisë së Re, në krijimin e të cilëve shfaqen tendencat e reja realiste problematika social-politike dhe një fry mëre kritike. Por, pasjurimi drejt për drejt i hovit të lëvizjes popullor në gjemanin e viteve 30, që vepra e bëhnerit. Vite 20 ishet periuda e lullëzimit të poezis revolucionare dhe demokratike në Gjermani. Kra Hajnës, në këto vite shkruajnë poetët demokrat Hervegu, Frajli Grati dhe Vert lullzimin më të madhë, krimtaria e Gork Hervegurt e pati në vitet e para të shpërtimit të revolucionit, ku se Ferdinand Frali Grati e Gork Verti i shkruan veprat e veta më të mira gjatë revolucionit të vitit 1828. Teoricenët e parë të romantizmit qenë vëlezrit Schlegel, që u rritë në një familje me interesa letrare. I ati ishte prift e poet, ndërsa Xhaxhaj, një dramaturg i njohur i shekullit të 18-të. Qysh para se të shkonte në Jen, kur jetonte në Dresden, Friedrich Schlegel, i cili është i vitit 1772 dhe ndroi jetë në vitin 1829, u ngrit kundër artit të iluminizmit. Në 1796 në Jen botoi fragmentet ku formulua për her të par programi letrarë romantikve në qofse në artikut e periudës të Drezdenit, ndihë ndikimi filozofis dhe estetikës së kantit, në fragmentet vjetë reafrimi autorit me pikpamit e fiktes. Për balë poezisë e iluminizmit, Friedrich Schlegeli vë poezi romantike që i quen një poezi progresiste universale. Termi romantik vjen nga fjala roman. Schlegeli thot që gjenia e romanit është më universalja dhe je punësi shkrimtarit të kaparcej tërsi në jetës. Më vonë, ajdu të japë dhe një tjetër shpjegim të romantikës. Romantikja pasuron një përmbajtje sentimentale në një formë fantastike. Ajde deklaron se poezia romantike duhet të ngërthej në vetëvetet të gjitha pasurit të shekullit, të bashkoj gjithë shka në gjithë shka, duke shtuar nga e kufizuara në të pakufishme të përfshitë të gjitha aspektet e pasqyrimit poetik. Artin modern, do me thonatë romantik, a i e quan të qinte resuar në ndryshe nga arti i iluministve, që i quan utilitar didaskalik. Friedrich Schlegeli proklamon lirin e plot të fantazisa artistit. Në këtë kuptim, a i thotë se vetën poezia romantike është e lirë. Një nga nocionit qëndërore të estetikës të ti, është nocioni ironisë romantike shprejhja më e qartë e subjektivizmit romantik. Derisa realiteti objektiv nuk eksiston, thoshen romantikët duke përsëritur fikten, eksiston vetëm uni pavarur. Atëherë, vepra pra artit nuk është gjë tjetër, vetëse fryti fantazis poetiket artistit, i cili nuk mundet a shprejhtër pa fundësin e unit të vetë shpirtëror në formë konkrete, prandaj e shikon kryim artistike si një lodër. Në vitin 1799, Friedrich Schlegeli publikoj romanin Lucinda, që para qëtë interes, gati vetëm si ilustrimi të orisë të ti. Këtu hidhen poshtë të gjitha traditat e poetikës, përzien me qëllim gjinit ndryshme. Rebelët, Juli dhe Lucinda, jetojnë në një bot të kryuar nga fantazia e vetë. Dashuria, shihet prej autorit si aspirate njëriu drejt pa fundësisë. August Wilhelm Schlegeli, i dit lindjes 1700, e 67 në 1825 duke sotruar një erudicion të gjërë u bëri një formim më të qartë tezave të programit romantik të kryuar prej vëllajt të ti të vogël bo i vëlezëve Jakob dhe Wilhelm Grim ndryshonte nga pikpamet e shumicës së romantikëve të, romantik, të Jenës dhe të haldelbergut. Një vlerë të madhe kanë studimet e tyre lingvistike, që i vun bazat studimit fundamental të gjermanishtes dhe të gjithë pasurisë të dialekteve të saj. Dhe pra më rëndësishme e vëlezër grim, që e libri në dy vëllime për për fëmi dhe familje, cili u shkrua prej vitit 1812 dhe i në vitit 1814. Në parathën i grimët, e quajnë për si monumentin më të shquar të krimtaris popullore dhe ngullin këm për paracitjen e sak të teksteve. Prallat e tyre nuk janë stilizime, por përpunim artistik i prallave popullore. Heroi prallave të vëlezër grim është përfajsua si popullit. A i nuk është një qënje e shtypur dhe në nështruar, por një një rizjuar, i shkathët dhe i guzimshën, që gjithmonja hedhë të zotit. Ati i duket se ka të drejtë ta gënjejë të Zotin dhe të tallet me të. Të veproj kundër urdhrave të Tij. Ai është një njeri që beson në gjykimin e vet dhe vepron ashtu siç ia ja dikton arsyeja. Në parallën djaloshit Div, bir një fshatari hyn në shërbimin e kryeplakut, duke kërkuar në vend të rrogës të drejtë që t'i jap të Zotit nga tre grushta në vit. Kryeplaku dhe shoqja vijen në garë me njëri tjetëri se kush do të gjej më shumë dredhira për të larguar qastin e pagimit. Por në fund, djaloshi i dha qiftit se punën që kishin nga rkuar e kishte kryer dhe kërkoj t'i paguan in hakën aty për aty. Me të të gjuar, kure plaku trem fort i gjori dhe nuk mund të vinte në vete. Hapi dritaren që t'hynte pakëzajër i freskët, por nuk arriti as të merte frymë, kur argati këputi një grusht aq të fort, sa që e bëri të dilte nga dritarja, të flunturon të në qiel dhe të njitej lartë e më lartë, deri sa më në fund, u shduk fare nga sytë. Atëherë argati thot të shogjës e kure plagot. Në qofë se se nuk do të këthejet prap, grushtin e dytë keni për të angrën ju. Dhe ja, janë gjeshë i argati me grusht dhe ajo fluturoj nga dritarja, por me që ishte më e letë se i shogjë fluturoj edhe më lart Në paralën, ka në fer, del në sheshuretja e popullit nga i të kamurve grykës dhe priftërinve të ligjë dhe demaskohet padritsia e gjygjeve. Me gjithse pralë përshkohet funde krye nga një humor i gëzueshëm, në të del qartë tendenca kritike. Në një rralë përralësh, flitet për gjykimin e kthjelët në deshmërin dhe bestikrin e njëriut nga njërzet e thjeshtë. Muzikanti i qudit argati i varfër i mullirit dhe matësja, ku humaniteti i varfa njagve vjetë për balë vrashësis së pasanikve, si tek i varfër dhe i pasuri e tjerë. Midis disë të mbledhura nga vëlezit grim, krahës atyre me tem nga jeta e përdiqme, ku elementi fantastik deli dopsuar, dalojnë për alat magjike, ku mbizotrojnë mrekulit dhe fantastikja. Në këto për në një formë alegorike është shprehur siguria e popullit për fitoren e së drejtës mbi padrejtsinë. Kto janë përradhat djalli me tre flokë të art, gjarr për i bardh, mbretëresha e bletëve të tjerë. Edhe këtu herojt i kalojnë të gjitha rreziqet dhe vështirësitë. Në përradhat e grimëve kafshët dalin si ndikse të mrekullueshme të njerëzit. Herë herë tregimi për kafshët shpreh në mënyrë alegorike marrëdhëniet midis njerëzve si tek ujku dhe shtatë kecat. Grimët himnizonin arsyen dhe besonin në fitoren e së mirës. Prozatori më njohur i romantizmit Gjerman që Ernest Theodor Amade Hoffmanni i vitit 1776 dheri në vitin 1822. Këntaria e ti ka karakter kontradiktor. Lindur në një familje në punësish, a i vetë gjithë që në punës në për institucionet gjyqësore prusiane. Me gjithëse duke patur një natyrë artistike, gjithmonë kishtë të synuar të i kushtohet tërsisht artit. Piktor e muzikantit i por dhe shkrymtar i shquar, Hoffmani që i destinuar të jeton të në një mjedist filistinës të trash, të cilët i urente për vdekje. Shpëtimin e gjente në aratisje në ti në lartësirat estetike të artit, të cilin a je vind të mbi realitetin. Filimi i krintaris letrare të Hoffmanit i përket vitit 1809, kur shkroj novelën e parë Kavalieri Glyk, por punën sistematike si shkrymtar e filloj nga vitin 1815, kur botoj vëllimin me novelën Fantazira në frymën e Kalos, Qysh që shkajoko Hoffman i kryon një shumit zveprash, mi disë cilave, eliksiri i djalit, 1815 deri në 1816, valezrit e serapionit, 1819 deri në 1821, Cahesi i vogël, 1819, shënimet e dacit të mur, 1820-1821, sundimtari i pleshtave, 1822 duke karakterizuar krimtarin e Hoffmanit, hajneja shkruante. Hoffmani, kudo do shikon të vetëm fantasma, ato i tundin kokën nga gjdo qajni kines dhe nga gjdo paruk berlineze, a i që një magjistar që shënëron të njerëzit në shtaz dhe për këtë të fundit bënd të kshiltar të oborit mbretëror të prusis, veprat e ti përfajsojnë në vetë, vetë një klith në drithë rusë të meri në një zetë vëllime. Krahës fantastikës, në veprën e Hoffmanit, gjem element të kritikës shoqërore, që u thëlluan në vitet e fundit të krim të arisë të ti. Në novelën e gjatë, shënimet e dacit mur, a i pasjuron në mënyrë thelsisht satirike, rendin dhe frymën filistinët të principatave feudale. Tek sundimtari i pleshtave vënëlloj me skinitetin e jetës së qytetarve dhe e gërsi në sistemit policor prusian. Tërgimi pralor, ca hësi i vogël, ka motive të një kritike në pretë shoqërore. Kritika anëve negative të realitetit, tek Hoffman i ka karakter romantik. Shkrimtari i mbështil me një levoshkë simboliko-fantastike duke përzirë trillimet të gjithfarshme me përshkrimet tipe shë situatash reale, herojtë e ti të para dalin njëzët e punës, kryus dhe artistë që vuajnë nga varfëria dhe padritsia e rendit qëqëror, por dhe nga buda lalëku i njerëzve që i rëthojnë. Por Hoffmani nuk shikon të rukdalje. Kjo shpikon atë zymti që karakterizon të rveprat e ti. Shkëndijen e vetme të shpresës, a i e shihte të kata njerëz, shpirti krijuesi të cilve nuk pajtohej me realitetin banal. Por edhe këta njerëz i vinte përpara një zgjedhje mjaft të kufizuar, ose të futeshin në kullën e fildish të tyre, ose të ishtin dorë nga qëllimet e veta dhe të pajtoheshin në mjedisin. Rrug tjetër Hofmani nuk dinte. Belin si shkruante, që ka shtyr në sferën e mjegull të fantazm, në këtë mbretri të salamandrëve, të shpirtrave të xhuxhëve dhe të përbindeshve, veç atmosferës së qelbur të burokracisë, filistinërsis dhe pedantizmit me një fjalë mrzia dhe banaliteti i jetës shoqërore, në të cilën i merrej fryma dhe nga e cila ishte gati të vraponte qoftë edhe në çmendim.